Padyshim se një propozim nga ministri punëve të jashtme është dashur që të dorëzohet në zyrën e presidentit, pasi që proceduralisht ky propozim i është drejtuar presidentit, dhe konsideroj që një veprim i tillë është dashur të ndërmirret pas një diskutim. Vendimet të tilla, të cilat kanë karakter institucional shtetëror, duhen së pari të shkëmbehen nëpërmjet kanaleve institucionale e vetëm më pas mund të bëhen publike për hatër të transparencës.